Boll ma ligjërata. Po është e marrë mendje, kom thonë. I kom thonë qështu, boll ma ligjërata. Jo, jo në oborr, mrenda jemi. Pse? S'ban veç derse e ligjërata. Në praktikë qysh jeni? Juve atje xhep telefonat, mshilni edhe shtini në xhep. Ligjërata, ligjërata boll, po në praktikë ku je? Çka do me thonë në praktikë ku je? Ti më kallzo djalë i ri, me shku te mjeku, me t'i dhonë ilaçnat me i pi, e mos me i pi, a shnoshesh? Jo. Me e ble bukën e djathin e vot e mishit e mos me i hangër, me i pru në shpi e mos me i pregatit me i hangër, a ngihesh? Jo. Jo. Me i ble librat e me i bo grumull qaty mos me i çel, mos me i lexue kurrë, a dish? Jo. Kësaj i thojnë eja, shko eja si Bajram Peja. Ku me ditë kush u konë Bajram Peja? A kuptuat qysh? Më ka marrë etja, tash une mos me e pi këtë ujin, a më shkon etja? Ah. Me e ditë që je musliman edhe mos m'u fal, a ban? Unë sot e fala drekën këtu, tre nxënësa Izateta, asnjëni drekën s'e fali, shkuan me çanta në shpi në shkollë dhe ajtë. A keq është a jo? Keq është? A hajshe bukë ti qatëherë? A qështu. Pse hajshe bukë? Kush ke untue? Goja a barki? Ja, doni me mësua kush ju. Tri gjana untohen. Në krye kush untohet? Truni. Me çka ushqehet? Me dije. Dhe me lexim. Tjetër kush untohet? Lukthi. Me çka ushqehet? Ushqim. Me ushqim. Hallall apo haram? Hallall. E. I treti kush është që untohet? Ha? Zemra. Ja. Shpirt. Me çka ushqehet? Me iman. Me besim. Të pastër. Nëse s'e bëjmë me ushqye trunin me lexim, barkin me ushqim, shpirtin me besim, çka ke bën? Mos të jetojmë pa qëllim. Për çka po jetoni? Ku e di për çka po jetojmë? Gjithë i dej bej. Ti tjetë e ka. Një japë të në te bam bum. Çka bone be? Qe bam bum. Veç bam bum s'dish me bo ndryshe tja? Valla që kaq. Prandaj ju kom pas thonë boll me ligjërata ma, na lodhët. Në praktikë shka? E çka në praktikë? A ki babë e nanë ti? Po. A falin namaz? Po. Ti? A falin namaz? Po. Ti? Drejt kallzoni, s'ka këtu? Falin. A e dini ndonjë familje që nuk fal namaz? Ka. E pse ata, ka po plot, 99%. Po, po. Po, dhe 99% s'falen. E nxënësat ju që po ngoni ders pi neve s'po faleni. Nuk e thojmë falë me një herë xhuma, një herë një. Ose e kena falë për Bajram, jena konë në xhami për Bajram. Asaj se thojnë falë. Në praktikë. E unë sonte po ju tregoj juve pak që ju ta dini në praktikë. Çka o kjo në praktikë? Që ju të jini të pajisur, të pajisur me njohuri. Nesër mas nesër ju vjen radha me kon dikund. Se ti do t'jesh dikund nesër mas nesër. Edhe ti do t'jesh dikund. Gjithmonë s'ki me kon ty me trujt baba edhe nona. Ty duhet me ta pa hajrin tjetër kush. Anite, ty duhet me ta pa hajrin edhe unë edhe ai edhe ky kret. Edhe ty, edhe ty, edhe ty, edhe ty, edhe ty kretve. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ma min muslimin yazra'u zar'an aw yaghrisu gharsan fa akala minhu adamiyyun aw bahimatun aw tayrun illa kanat lahu sadaqa ila yawm al-qiyamah. Në hadith, çdo musliman dhe muslimane për dy të vlen, e mbjell një pemë apo e mbjell një bimë, një pemë apo një perime, pemë apo bimë, dhe ha në atë pemë apo në atë bimë njeriu, ose kafsha, ose shpenza, ose diçka, han insekti. Prej atij asaj pemë që e ka bon këtë mire ky musliman, i bëhet sevap, i bëhet sevap atij që e ka mbjell deri ditën e Kiametit. Ti duhesh me kon ai. E unë po i tham një herë një njonit po mjell pisha në oborr, rreth rrugës së oborrit. Pse pi mjell pishat ti? Thotë se çka me mjell? Thash po mjelli molla, qërshia, pjeshka, dardha, çka bon vendi jonë. Ani kur të rriten ato, hallki i han. E, tha. Me m'i thy tani ata m'i hongër ata, a? Unë m'i mjell m'i hongër ata, a? Sa i xhahil. Pejgamberi po thotë kush e mjell e han tjerit i bon sevap atij, ai ka gajle pisha. Pse pish? Mos të baje pemë, mos të haje kush. Pi durve të mia mos të haje kërkush. Kjo është xhahillëk. Qysh po thoni ju? A ma mirë me, me, ma mirë me mjell një mollë, me hangër na pi mollës ti që i ke mjell, a ti me mjell një pish, që gjo s'ka në to, veç sorrat vinë e bëjnë glasa në to dhe edhe leraskat, shkeneshkat rrinë në to, ato la, cila ma mirë? Një mollë. Po një mollë, pra. Po mëstaj me ardhë hallkit me mledh dhe me ta thy, ti shka bëjsh? Po në thujnë ta thejnë. Opet ajo qetë, opet bëhet. Po si ta thejnë krejt, E mjelli tjetrën. Po qashtu nde? Po një kallxo edhe kesh edhe kallxo, s'ka gajle. Unë s'po thom mos kesh, nëse jena mbledh me kajt, këtu më nejt mrrolsha. Edhe kesh edhe kallxo, që po ta marr menja. Qështu është?